أشهد أن محمد رسول الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد. Allahu Gjeleshanu, paqja dhe bekimet e Zotit, qofshin me profetin ton dashur Muhammedin alayhi salatu wassalam, me familjen e tij, me shokët e tij dhe me të gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit, ditën e kiametit, ditën e gjykimit. Elus Allahu Gjeleshanu që këto minuta të shkurtra që do kalojmë së bashku të na i shkruaj neve në veprat e mira, e të na bëjnë dobi ditën e gjykimit, ditën që do dalim përpara tij dhe më së tepërmi do kemi nevojë për veprat e mira. Me lejen e Allahut Xheleshanu, ky varg mësimesh që neve kemi nisur për formën e namazit profetit alayhi salatu wassalam, sot, duke qenë se është duke afruar edhe muaj Ramazanit, sot do të jetë dita e fundit e njëjtë që do kemi mësim përpara Ramazanit. Do të thonë mbeten edhe gati 2 javë të plota edhe diçka më tepër për muajin e Ramazanit dhe kjo do tjetë si periud për para përgatitje. Pra, ndërpresim sot, me lejnë Allahu Gjeleshanu mësimin, për të vazhdu mas Ramazanit me formën e namazit profetit alayhi salatu e selam. Neve e dim dhe gjithë që sot, dhe me thonë, ka fillu edhe kampionati, njerëzit shofin ndeshjet e kshu, po, ato cilët kanë zjedhë me nejtë në gjami këto minuta, shpresoj që është më mirë se sa ato cilët kanë zgjedhë që me shku me pa neshje, dhe më thënë, edhe kjo është, besoj edhe më e dobishme, edhe shpresoj që të na bëjë më të e për dobi tek Allahu Gjeleshanu. Me lejnë Allahu Gjeleshanu, neve e falem namazin, edhe besimtari e fal namazin. Aji që është besimtar e fal namazin. Por vlezër edhe motra nuk ka humbje më të madhe, se sa njeri e u ta fali namazin, edhe si që është pre atyre që e fal namazin, të shofin ditën e gjykimit që ky namaz i ka shku dëm. Pra nuk ka humbje më të madhe se sa njeriu të fali namazin, të fali sabahun, të fali ylen, shkëputet nga puna, çohet nga gjumi me fal sabahun nga krevati. Sidomos ato që dalin në xhami, po edhe ato që e falin në shtëpi. Pastaj shkëputet nga puna, masel edhe drekën për momentin me fal ylen. Pastaj fali qindin, prish rehatin, pastaj fal akshamin, fal yatsin. Dhe gjitha këto pra i bën për Allahun Xheleshanuhu. E kur vje puna, ky namaz mbase nuk i pranohet tek Allahu Xheleshanuhu. Nuk është gjë e vogël, është gjë shumë e madhe. Atëherë i del obligim gjithë secilit prej nesh, përveç asaj që ne më kujdes për namazin ton që të jetë në formën më të mirë dhe më të bukur të mundshme, se neve po e bëjmë diçka për Allahun. Dhe kur e paraqit diçka për Allahun Xheleshanuhu, ti do më bën formën më të mirë dhe më të bukur që ajo të pranohet tek Allahu Xheleshanu. E ke parasysh kur ti do me i bëj dhurat dikujt që është me pozit, atëherë do gjesh gjën më të mirë që është në treg, të ajo gjë që do me ble. Ku është më e shtrenjta, më e bukur, mundësish me rregullu, me sistemu, me paketu, me ashtu që të shkojë sa më bukur dhe tjetri që kur ta shofi të kënaqet. Dhe tek Allahu Xheleshanu është shembulli më i lartë. Neve kur ta paraqisim këtë namaz duhet në formën më të bukur, me shtyllat e tij, me kushtet e tij, me vaxhibet edhe me farzët e ti, me synetet e ti, e pastaj në fund fare të themi inshallah ne ka pranuar Allahu Xheleshanu. Por duhet me pas kujdes gjithashtu, duhet me pas kujdes që mos të jemi nga ato grupe të cilat Allahu Xheleshanu ose profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili flet prej Allahut as nuk diskutohet jo nga vetja vet, na ka thënë neve që këtyre personave nuk i pranohet namazi. Kush janë këto? Atëherë un kam grumbulluar disa hadithe të cilat janë të sakta, me lejnë Allahu Xheleshanuhu, elhamdulillah, dhe do të trajtojmë sot shkurtimisht disa grupe nga njerëzit të cilve nuk ju pranohet namazi, se është me të vërtet shumë e rëndësishme. Kjo nuk është tek forma e namazit profetit sallallahu alaihi wasallam, por unë thash me që edhe po mbyllim mësimin për para Ramazanit, atëherë ta mbajmë edhe këtë temë që ta kemi për parasysh edhe për Ramazanin që vjen përpara, po edhe për gjithë jetën tonë. Atëherë, nga Ebu Hurere radiallahu anhu transmetohet se profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Nuk pranon Allahu Xheleshanu namazin e dikujt për jush nëse ai e prish avdesin derisa të marrë avdes. Pra vllai im, avdesi
është çelësi i namazit. Nuk ka namaz, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, pa pastërti. Sikurse edhe sadekan që është nga një pasuri e vjedhur, shkoti i vjedh për shembull, i hyn hak filonit, ja vjedh pasurinë edhe bë si burr i mirë, pastaj nga kjo që ke vjedh do më dhon sadeka. Hase inshallah, inshallah të bëjmë një vepër të mirë, ndërkohë që të gjithë këtë pasuri e ke të vjedhme. Pra nuk ka namaz, nuk e pranon Allahu namazin pa pastrim, që është avdesi, pra i cili është çelësi i namazit, po spatë çelësin se hap dot derën e namazit. Atëherë hiqe nga menja, edhe harroje se po që se nuk merr avdes, normal ti jesh me gusël për para, po që se nuk merr avdes, vllajim nuk ka namaz për ty. Duhet marrësh avdes, edhe pastaj ke hy, ke hap derën e namazit edhe futu, komuniko me Allahun Xhelishanu dhe lutju Allahut Xhelle Xhelaluhu. E dyta, la yaqbalu Allahu salata haidin illa bi khimar. Allahu Xhelishanu thot profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Aishës radhiyallahu anha, thot Allahu Xhelishanu asaj femre që është në moshën madhore, që ka hyrë në moshën madhore, nuk ja pranon namazin vetëm se me mbules, ndërsa në hadithe tjetra, në hadithe të tjera, profeti sallallahu alaihi wasallam e sqaron shumë bukur asaj femre që është në moshë madhore dhe i zbulohet koka, që nuk e mbulon pra kokën e saj, nuk ka namaz për te, nuk pranohet namazi. E fillum me këto që janë më të thjeshta, për dalë të ato që janë i qikë, dhe më thonë, më interesante edhe më të rejkse. E treta, Ebu Hurere, radiallahu anhu, transmiton gjithashtu nga profeti sallallahu alaihi wasallam një hadith shumë interesant që duhet me e pas parasysh. Ky është për femrat, po, normal që edhe neve jemi bashort dhe kemi bashorte tona, po kemi edhe bia tona, të cilat neve duhet i mësojmë edhe duhet ju tregojmë. E keni pa juve vlezër që kur besimtari shkon për në xhami, është e pëlqyeshme për te që të lahet, të pastrohet, të veshë rrobat më të bukura dhe më të këndshme ose të pastra, të hekurosura, se do dali para Allahut Xhelesanu, siç kemi thonë. Por është e pëlqyeshme gjithashtu që ai të marrë diçka prej erës të mirë, pra të parfumoset, sepse do shkojmë në vend, përveç që do dali para Allahut, këtu nuk është dosido. Këtu është shtëpia e Allahut, këtu janë engjujt e Allahut. Këtu janë besimtarët të dashurit e Allahut, e ti do dalësh para Allahut Xhelesanuhu, jo që nuk bëhet laf me erë të keqe ose pa pastru, por se është e pëlqyeshme me erë të mirë. Ndërsa tek femrat është e kundërta. Profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Burejres thot, nuk e pranon Allahu Xhelesanuhu namazin e asaj femre që shkon për në xhami dhe është e parfumosur me parfum. Është e parfumosur me parfum deri sa ajo të lahet, pra që të heqi erën e parfumit. Pra femrat nuk lyhen, nuk parfumosen, femrat muslimane kur dalin rrugës e kur shkojnë në xhami. Kjo është për shkak edhe se mund të ndodhi fitnë. Mund të ndodhi pra që t'i prishet zemra dikujt edhe mund të bëhet shkak që të ndërhyjë pra tek ndjenjat ose te zemrat e besimtarve. Atëherë neve nuk themi për pastrimin, edhe për larjen, edhe për hekurosin, edhe për rrobat e bukura, edhe nuk themi për erën e sapunit që lahet ose të shampos që do lahet një femër muslimane. Ne e themi për parfumin i cili kur hyn der, njihet si më thonë që nga larg, ndjehet që nga larg. Është ndaluar pra që një femër ta përdori gjatë kohës që vjen për namaz. A mund ta përdori me njerëzit e saj, me familjen e saj, mund ta përdori me bashortin e saj, mund ta përdori pra në momentet kur është me njerëz të afërm, edhe jo me njerëz të huaj, me lejen e Allahut Xhelesanu. E katërta, është diçka e cila mbasa nuk ndodh në kohët tona, po me që jemi tek këto hadithe, kujt nuk i pranohet namazi, atëherë ne po e përmendim se ka përmend edhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Kjo bëhet fjalë për kohën kur ka skllavri, pra kur ka pas skllavri. E profeti alayhi salatu selam thot, ai sklav ose ai rob që është rob i dikujt, edhe hikën rebelohet ndaj pronarit të tij, ndërkohë që pronari i përgjigjet për gjithë nevojat e tij, ai ja kthen me rebelim, Allahu xhaleshanu nuk ja pranon atij namazin derisa të kthehet tek pronari i tij dhe të vejë dorën tek dora e tij, pra t'i japi besnikërin edhe t'i japi sigurin pra pronarit ti, jo më t'i bëj dom edhe t'i shkaktoj dhe më thonë shkatrim edhe t'i bëj pra trazira ati. E pesta është diçka
që duhet me pas parasysh edhe duhet që me jashpjegu edhe muslimanve, sidomos besimtarve që janë të ri ose familjarve ton. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot në hadith të vërtet, tek imam muslimi thot, men e të arrafen, fese e lehu anshejin, lem tukbel lehu salatun erbaina jomen. Hadith i rezikshëm, edhe hadith me të vërtet shumë i madhe dhe shumë i rëndë që duhet neve të kemi kujdes dhe unë do të asjaroj pak se me të vërtet është shumë aktual, edhe është hadith që duhet a kemi parasysh në çdo ditë, në çdo ditë. A i cili, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, vjen tek një fallxor, ose tek një astrolog, si që themi ne, parashikus, dhe pyet atë për diçka, dhe pyet parashikuesin ose astrologun për diçka, atëhere ose fallxorin për diçka, këti thot nuk i pranohet namazi 40 dit. Nuk i pranohet namazi 40 dit. Ti e duke hap Facebookun, ose e duke hap internetin, ose e duke shfletu gazetën, ka aty horoskop, ka aty lloj-lloj gjërash. Atëhere ti vllaim nuk duhet që të shprehesh edhe ti interesohesh me pas se çfarë thuhet aty, kush është shenja jote, shenja ime është akrepi, shenja ime është dashi, shenja ime është kështu, edhe të fillosh të shofësh se çka ka, më kot se nuk është se e kam, po jo më se ne jena musliman, besojmë Allahun, është ndorë të Allahut, po thjesht më e ditë për kot çashu, nuk lejohet as kjo. Nuk lejohet me pa as për kot, se për plot është gjë me madhe, pastaj edhe është shkatrimi madhë. Ndërkohë që profeti sallallahu alaihi wasallam ja ka prerë rrugën kësaj gjëje, sepse mund të ketë njerëz që janë të dobët, edhe fillojnë ndikohen avash-avash. Po të shikosh këto mashtruesit, këto astrologët, domethënë çfarë bëjnë? Fillojnë edhe thonë fjalë të përgjithshme. Shiko se dita e martë, duke qenë se pozicioni yjeve është kështu, duke qenë se kjo kështu është kështu, plotësohet hona edhe pastaj kjo ndikon drejt për zdrejti tek ty. Ki kujdes kur të bësh i punë se mundet të jetë me dëm të madh. Me të ndodh dhomi thotë, "A shef, e paska thonë kjo kot." Flasin fjalë të përgjithshme, edhe ai që është i dobët ndikohet. Një gjë që mboni çudimu, po e shifsha duke ndjeki qik situatën që ka qenë kohët e funit me zjedhjet në Kosovë kështu, thjesht për njeri u më interesu që anë dhe që ashtu, lajmet me pa lajmet, thot aty për një nga këto se zdu me ja përmen e emrin, unë kam qenë edhe i herë matë e në emision, edhe këto e kanë mjetë të vlaj, kupto, me ongër buke dhe bëjnë reklam vete, se dalin aty mashtrojnë njerëzit, morin nga 50.000 lek nga 100.000 lek, ku dijonë sa morin të vjetra ose të reja, edhe kanë mjetë me bo lek. Atëhere, thote, del fjala e parashikuses së madhe filan. Sepse ajo kishe thonë, kur e kishin pyet për zgjedhjet në Kosovë, kishin thonë si do shkojnë zgjedhjet. Edhe kishe thonë, duke qenë se hona është e plot, atëhere, kjo do të ndikoj pak dhe do të ketë pak vështirësi. Mundet të ketë turbulira, pritet të ketë turbulira, po mundet edhe të përsëritje zgjedhjesh. Po mirë më thonë juve në Shqipëri e në Kosovë, ka pas një zgjedhje të qeta, burë, subhanallah. Do më thonë, ka pethuj lafe kot, edhe ja, po dalin tani fjalët asaj, që fjalësh? A ka mundësi dikush që ta di të ardhmen përveç Allahu Gjeleshanu? Jo. Pse nuk del dikush edhe të na e thot neve të ardhmen fix fare, me përpikmëri edhe me elementët edhe me detajet që të na e sqaroj këtu do të ndodhi këshu edhe këshu, sepse kjo është vetëm dorën e Allahut edhe ndijen e Allahut. Po këto tallen me njerëzit, edhe fillojnë zemrat që janë dobta pastaj, fillojnë anojnë domethënë. Kurse për atë cilin e beson, profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Men ata kahinan fa saddaqahu bima yaqulu faqad beria bima unzila ala Muhammedin." Në hadith vërtet, profeti sallallahu alaihi wasallam thot: "Kush vjen thot tek një fallxhor apo tek një magjistar apo tek një astrolog parashikues, edhe ai e beson për ato që ai thot, mbase jo për gjitha qoftë edhe për i gjë, ky thot, ka mohu atë që i ka zbrit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ke dal nga feja. Ne nuk po themi me e besu. Thjesht, apo ti bëj pyetje kot ta di. Pra vllai im me humor me këto 40 ditë nuk pranohet namazi. Atëherë, a do e falësh namazin? Falem namazin, po subhanallahu, namaz me probleme dhe namaz domethën i rrezikshëm. Një hadith tjetër për një grup tjetër njerëzish është hadithi që thot profeti sallallahu alaihi wasallam dhe po i vjen fundi me lejen e Allahut xhaleshanu, haditheve që kishin përgatitur për sot, thot ai i cili e pin alkolin, pra pijet alkolike, nuk i pranohet atij namazi 40 ditë, e nëse ai pendohet,
ja pranon Allahu xhaleshanu pendimin. Nërsa në hadithe tjera, se ky hadith është i saktë Imam Ahmedi dhe Imam Tirmidhiu, ndërsa në hadithe tjera dhe transmetime tjera thot, kush e pin alkoholin, Allahu xhaleshanu nuk ja pranon atij namazin derisa e ka alkoolin barkos ose e ka në provenat e gjakut, pra e ka në gjakun e tij. E me sa duket do 40 ditë që të pastrohet alkooli nga trupi, 40 ditë nuk i pranohet namazi. Imagjino se sa e rrezikshme është. Atëherë dikush që pin alkool, do i themi neve, a do falësh namaz apo s'do falësh namaz? Patjetër do ta falim namazin. Sepse dietarët e Islamit kanë folë dhe kanë thënë, vepra e cila ta fshin ty çdo vepër tjetër është vetëm shirku edhe kufri. Ndërsa mëkatet e mëdha, siç është pirja e alkoolit ose këto gjërat e tjera që po përmendim neve, këto nuk është se ta fshin ty namazin fare. Jo. Ti do ta kryesh namazin, thon dietarët e Islamit, që ti jesh pra të heqësh obligimin ndaj Allahut xhaleshanu, por se ky namaz jot nuk i ka gradët e larta, nuk e ka shpërblimin edhe nuk ngjitet tek Allahu xhaleshanu siç ngjiten veprat e mira, kështu thon dietarët që në kohët e hershme, sepse i kanë analizu edhe i kanë pa këto hadithe, se me të vërtet janë hadithe, domethënë që duhet me i pas parasysh. Dikush, ne nuk po themi për dikush që është e rruga, ne du me afrun namaz dhe e themi pos le alkoholi nuk dhe falesh, absolutisht, ne e themi elhamdulillah, ajde të falesh, të afrohesh në xhamin, se e bo Allahu sebeb që ti ta lesh alkoholin me kalim në kohës, me lejnë Allahu xhaleshanu, ti e ke në hadith Aisha radiallahu anha thot, profeti sallallahu alaihi wasallam, do më thonë Allahu xhaleshanu thot, e zbriti alkoholin në disa faza, arabët thot, e kishin prej burnis, kush ishte, me më shumë burni pite më shumë alkol, pra. E kush pite më shumë, ishte gjë e madhe, ishte i farë burri. E thot, si kur ta kishte zbrit Allahu xhaleshanu që në fillim që ndalohet alkoli, bova ki njerëzit thot, do leshin fen edhe alkoli nuk e leshin, aq shumë ju kishte fut në shpirt, edhe aq shumë ju kishte fut në gjak, edhe aq shumë ju kishte fut në jetën e përditshme. Pra ndaj, vllaim, ti nuk mund t'i thush tjetrit pos le alkoolin s'do vish në xhami kur ose s'do falesh kur. Absolutisht, do falet. Por se ne e po themi për ato besimtarë që falen, duhet me pas parasysh se ky është mëkat shumë i madh që ty të hap probleme drejt për s'drejti me namazin tat. Grup tjetër është edhe një hadith i fundit nga profeti sallallahu alaihi wasallam, i cili në të cilin thot: "Thalathatun la tërtefi'u salatuhum fauqa ru'usihim shibran." Subhanallah. Ka tre persona, namazit të cilve nuk ngjitet një pllëm nga koka e tyre. Një pllëm si për kokës nuk i shkon. Jo, më t'i shkoj tek Allahu xhaleshanu. Faluti, vazhdo faluti. Namazi jot nuk ngjitet një pllëm si për kokës tate. Jo, më me arrit kja Allahu xhaleshanu. Kush janë këto tre persona? E ka nisë profeti sallallahu alaihi wasallam, thot, një prije sot, një imam thot, i cili i prin njerëzit, po njerëzit nuk e dun e urrejn. Shumica e njerëzve urrejn, nuk e dun. Edhe nuk e dun për arsye tamam, domthonë për arsye të logjikshme, për arsye tamam të arsyetume. Atëherë thot, ky person thot që falet me zor, njerëzit nuk e dun, edhe nuk e pëlqejnë, nuk e dun. Edhe ky falet me zor, akoma vazhdo të falet me zor, namazi i këtij nuk ngjitet tek Allahu xhaleshanu një pullom. Një pullom nuk ngjitet tek Allahu xhaleshanuhu. Gjithashtu thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kini parasysh, duhet me mësu edhe motrat muslimane, është ajo femër, të cilën e thërret bashkëshorti i saj për në shtrat. Dhe ajo refuzon, pa asnjë arsye, nuk është as smur. Edhe nuk ka ndonjë arsye të fortë pra që ta refuzoj bashkëshortin e saj për të shkuar në shtrat me të. Është e kuptueshme se çfarë po them? Atëherë thot, nuk i pranohet namazi kësaj derisa të kënaqet prej saj bashorti i saj dhe t'ja bëjë halal. Pra ta falit, kthehet e bashorti i saj, t'i kërkoj falje. Ndërsa në hadithet tjera thuhet edhe më qartë akoma sa ajo bashkëshorte që bashkëshorti i saj e thërret në shtrat, ajo pa arsye të justifikueshme e refuzon, atëherë engjujt e Allahut xhaleshanuhu e mallkojnë atë dhe bëjnë dua kundra saj gjatë gjithë natës. Subhanallahu. Imagjino sa e rrezikshme është, duhet me ja bëmë dije edhe motrave muslimane. Gjithashtu është edhe robi i cili pra është rebelu ndaj pronarit tij. Ndërsa në një transmetim tjetër, të cilin Sheikh Albani e bën të dobët, ndërsa dietari i Islamit Abdul Qadir an-Naut ka thënë
që është hadith i sakt, sepse kam bledhë rrugët e transmitimit, thuhet ky grupi i tret, janë dy veta të cilët janë të zënë me njëri tjetrin. Por pa arsye. Pra pa të drejt. Pa në arsye të shnosh. Atëhere, në qovë se ka dy vlezër musliman që nuk shkojnë me njëri tjetrin. Mund t'i bëj vaki kudo, mund bëj edhe mu vaki, edhe ty, kujdo. Vllai im e rëndësishme është që ti mos t'i lesh kas tjetrit. Tjetri s'do me të fol me goj, tjetri s'do mu afru me ty, s'do me të dhonë selam, s'do me... Ti mos t'i lesh kas, ja dhe i herë selamin nuk t'a ktheu, ja dhe dy herë, s'ka problem. Ti edhe në qovë sa i vjen, ti hapi rrugën, edhe ti t'jesh gjithmoni hapur me te, t'jesh i pranushëm me te. Nuk është nevoja mi shku nga mrapa gjithë jetën me zorë, por se ti nuk duhet i lesh shkas, mundohet t'as qarosh, mundohet t'ja për shkas edhe arsye. Në qovë sa i nuk pranon, atëherë ti e i lam ke Allahu Gjeleshanuhu, i e në regu me Allahun, ndërsa i e ka përgjësin. Namazi ti nuk ngrihet, tek Allahu Gjeleshanuhu, një pëllam, Zoti na falte edhe Zoti na rujt. Ka edhe diçka tjetër, që neve e nisëm pak pra radhën e kalume që ka të bëjmë me përqendrimin namaz dhe tema e përqendrimin namaz është temë shumë e bukur. Dhe është temë e cila ka nevojë që ne t'ja përsërisim shpesh njëri tjetrit sepse duke u fal, po pa i kushtuar rëndësi dhe pa i dhënë rëndësi shpirtit namazit që është përqendrimi, ndroja, për hulja, për kushtimi, devotshmëria, frika ndaj Allahut xhaleshanu namaz. Atëherë të bëhet namazi si diçka monotone, edhe të bëhet si diçka mekanike, Zoti na rujt, e hy fal namazin, nuk je knaq, e pasaj del nga namazi, sikur si e fale, nuk ka ndiku namazi, fare ke shpirti jot, as nuk ta ka kariku besimin, as nuk ta ka knaq shpirtin. E Buhur Ere radiallahu anhu thot, ka për njerëzve thot që falen 60 vjet, por se namazi i tyre thot, nuk pranohet. 60 vjet është fal, namazi i tyre nuk pranohet, subhanallah. I kam thënë, si mundet kjo e burere? Thot, a i thot, nuk i jep hakun rukus, nuk i jep hakun seçdes, nuk i jep hakun qëndrimit edhe këndimit namaz, dhe nuk i jep hakun ndrojës edhe për qëndrimit namaz, ajo që folëm temën e kalume. Nuk i jep hakun. Ai i cili nuk është i përqendruar në namaz, e keni pa juve sikur e fal me shpejt pa çfarë po bëm vllai? Çfarë po bë? O motër muslimane, çfarë e duke bë? Për çfarë po e fal këtë namaz? Ka zon derën namazit, ka zon rrota bishtin, apo je duke e fal për shpirtin tatë dhe për Allahun xhaleshanu? Apo po hyte Allahu xhaleshanu ku çfarë i duke bëm? Je duke bë me bë detyrat e shtëpisë? Jo, mor vllai, jo, nuk je duke bë detyrat e shtëpisë, ket nevojshme, siç ke ushqimin mjes drek dark. Që ti të ashtë, ushqesh, trupit ketë fuqit, punosh, të kesh aktivitet, e ka nevoj shpirti, e ka dhonë Allahu Gjeleshanu, që ti të kesh namazin, e duhet të falesh me përkushtim, si që zjedh për ushqimeve më të mirat që ti të knaqesh, e thësa u knaqa nga kjo ushqim, që të lezeton edhe të knaq, ashtu duhet edhe me namazin pra, që të bësh atë më të bukrën edhe më të mirën edhe për kujdesin maksimal. Umeri radiallahu anhu, Umeri ibn Khattabi, Zoti qofti knaqur me te, thot, Inna rregjule le jeshibu fil islam Walem jek mullillahi Rekaten wahide Subhan Allah thot Bova ki thot njeri u thot Thinjet në islam Thinjet, i dalin thinjet në fe thot A i thot i rekat se ka bo për Allahun I kan thon si ka mundësi Omer O ja emir el mu'minin Thot Omeri radiallahu anhu Nuk i jep hakun Levizjeve edhe përqendrimit Në namaz Ndërsa imam Ahmed ibn Hanbel thot do të vijë një kohë thot që njerëzit falen por në realitet ato nuk po falen. Do të vijë një kohë thot që njerëzit falen, Zoti na rujt, por në realitet ato nuk janë duke u fal. E bën namazin po s'është duke u fal. I kanë thënë, çfarë është kjo? O dietari i Islamit, o hoxhi i madh, ka thënë është për ata cilët nuk i japin hakun namazit të tyre. Një nga dietarët e tjerë të islamin, nga dietarët e vjetër, që a thot? Thot, njëri ju thot nga i herë bëva ki ullet në seshde për Allahun Gjeleshanu. Është në seshde. A i me në, se ta shqipa afrohet ke Allah, e ke parësysh e shefti nga jashtu, ky mashallah seshde. Ku ta gjesh i seshde për Allahun e madhë? E thot me atë seç dhe thot mundet thot njëri u thot
si kur ajo sejde, ti vihej, thot, ti vihej, ti jepej gjithë lagjës dhe fundos të gjithë lagjën. Aqe të mërshme dhe aqe keqesh ajo sejde, si ka mundësi, kanë thonë. Ka thonë, ka njerëz që aqë të shpërqendrume dhe aqë keq janë të hutum namaz, edhe aqë largë janë përqendrimit namaz, sa që kur janë sejde mendojnë gjërat këqia, gjërat ndyta, harome, gjona, edhe kur janë sejde për Allah, nuk i dridhet zemra, subhanallah, para Allah të qëndrojnë sejde, ti e shef kjo thumë, mashallah, që ka i përqendrum kjo paleo të bon nomin, mashallah, pa ecën kjo Allah edhe po ngrejet lartë, ndërsa i faktikisht, është duke bojë sejde që sikur thot ju vete i lagje kishe për të shkatru komplet gjithë lagjen, sepse aty e ka menjen ke dashuria ndaj dynjas, aty e ka menjen ke epshet edhe ke qefet, ma se Zotin a falt edhe me në i harom Zotin a rujt. Profeti sallallahu alaihi wasallam thot, wa ju'ilat qurratu 'ayni fi salah, knajsia ime më është dhënë mua, thot, knajsia ime, knajsin time, të shpirtit tim, ku e kishte profeti sallallahu alaihi wasallam? Ku e kishte? E kishte në namaz, e kishte pra e gjete në namaz, me zi e priste që dvite koha namazit, edhe me fal namazin, sepse përqendrimi i jepte, i falte atë knajsin që kur dilte nga namazi, ishte i mbush, nuk i jepte knajsia si gjë tjetër, sa që i jepte pra namazi profetit sallallahu alaihi wasallam. Atëhere, unë po të them ty, normali them edhe vetes time. A kemi një neve jernë, në hënë i herë, knajsin në namaz që tjetë knajsia më madhe që mund të ndje njëri unë jetën e ti. Atë ka morë në jërë modhë i ty për shëmull që të thush dhe ikit është i të falë dyre kate për Allahun Gjeleshanu të kthejmë shpi të falë dyre kate për Allahun. Ose të shkojnë gjami dhe falë dyre kate për Allahun e të knoj që mjerë të rjetë në gjami për Allahun Gjele Gjelalu. Mos me folë pastaj se ne jemi dobut shumë për namazin e natës, të ngrejesh dhe me thonë edhe me falë namazin e natës. Allahu Gjeleshanu u thotë, e lem jeni li ledhina amenu e në tëkshe akulubu hum li dhikri la. A nuk ka ardhë momenti, a nuk ka ardhë koha që ato që besojnë t'ju dridhet zemra nga frika për Allahu Gjeleshanu. A nuk ka ardhë momenti dhe nuk ka ardhë koha që ti o vlaim që i thu vetës besimtar të na dridhet zemra nga frika për Allahu Gjeleshanu. Abdullah ibn Mesudi thot, ka zbrit kjo ajet thot në vitin e 4 thot të islamit. Pra mas 4 vjetësh mas i kisha ardhë islami ka zbrit kjo ajet për Allahu Gjeleshanu. E neve thot na qërtoj Allahu Gjeleshanu në vitin e 4 të islamit edhe në thot që në fillimet e islamit akoma nuk ka ardhë koha që t'ju dridhet zemra për Allahu Gjeleshanu. E sa herë thot neve takoshim njën i tjetrin me shogo ton, i kujtoshim këta jetë edhe i thoshim, o vllahim, a nuk në ka ardhë neve koha që t'na dridhet zemra nga frika për Allahu Gjeleshanu? A nuk e keni gju pra thënjen e Allahu Gjeleshanu? E pastaj thot uleshim me njën i tjetrin, thot në rridhnin edhe lotët nga frika për i të madhit Zot. E lusë Allahun Gjeleshanu që neve të na fali edhe të na mshiroj. E lusë Allahun Gjeleshanu që të na pranoj thënje tona dhe të na i bëja të sinqerta. E lusë Allahun Gjeleshanu që këto minuta neve të na fali mëkatet edhe dalim nga xhamia me mëkatet falme. E lusë Allahun Gjeleshanu të jash probleme gjithë të mirat e kësa jetë dhe të mirat e jetës tjetër. Amin. Wa sallallahu ala sejidina Muhammed. Mësimin e tejntës me Hoxha Abdullahin dhe vazhdoj në shala gjdo tënë. Mësimin e tejntës të dy jave kemi ndërprej me lejnë Allahu Gjeleshanu për të vazhdu në basë Ramazanit. Ju falenderoj shumë për respektin edhe ju edhe i lutem Allahu Gjeleshanu Zotit ju ash problem me gjithë mirat. Zotit ju shpërbleft. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha